Atë herë, kurora më duket se kur jetu shku në dasëm, e para. Musinuse e 2002-shit. Rjeta nuk është fare krimi jo, se ka sjellë Albioni dhe me atë rjetën është identifikuar Albioni. Kur? Që në edicionin Shpirt, e parë Albioni vë një kapuç, un kam vë një rjet të kapuç. Jo, jo, ka ka rjet edhe kur e kena vë gjërimet për promo. Ka qen e Albioni, kishte kapuç. Jo, jo, jo. Ka qen rjet në fytyr. Ka pasur kapuç zemër, mund ta shofësh promon prapë. Nuk ka kokë kapuç, ka rjet. Mua, më që unë do ik ja se gjyshja ime po bën baby showerin e vet. Ti e më dukesh si gjyshen shefli. Po pra e kam shumë shefli, siç jam dhe vet. Ndërsa ti mua më dukesh si ato banit që vin këtu në për festa për të dhënë kënaqësi më shumë. Po mungon ajo pjesa, do më thon nga mbas. Një rrethë me këto. Po, si ata lepu që vjen, po si Halloween, do me thënë... E kryqëzua ke... t'idën, i da ke në një... Është puntata e tretë dhe po e them, ato që ndjen konkurrencë në ato që zien më shumë, po ma përqen shumë kjo vëmendja, adhuroj. Unë nuk ndjen konkurrencë, sepse unë kam të gjithë tu konkurrentë, unë dhe shpresën e kam konkurrentë dhe kjo është me pa drejtë.